Drejtë martën e 15 marsit, çmimi 1 litre nafte në çdo pikë karburanti do të shitet për 217 lek. Ky është vendimi i Bordit Kombëtar të Transparencës së Karburanteve, pas mbledhjes së parë të zhvilluar mes 16 anëtarëve të tij, ministra dhe përfaqësues të tregtarëve të karburanteve. Me përcaktimin e çmimit nga sot deri të martën, qytetarët do ta blejnë litrin e naftës me 6 lek më pak, pra nga 223 ai ulet në 217 lek për litër. Me të njëjtin çmim dhe për të njëjtën periudhë do të jetë edhe çmimi 1 litre benzinë, 217 lek. Pjesë vendimarrës ishte edhe çmimi i gazit për të cilin konsumatorët do të paguajnë 93 lek për litër. Të martën bordi i cili do të përcaktojë çmimin e karburanteve do të rimblidhet për të rivendosur çmimin e radhës së karburanteve. Në varësi të situatës në tregun ndërkombëtar të hidrokarbureve, ky bord do të përcaktojë nëse çmimi do të mbetet 217 lek për litër apo do të ndryshojë. Me këtë vendim, i mbështetur në aktin normativ të marrë në mbledhjen e qeverisë, çdo tregtar i karburanteve është i detyruar të zbatojë të njëjtin çmim si ata me shumicë dhe me pakicë. Paralajmërimi i bërë nga kryeministri Edi Rama është mbyllja e atyre pikave të karburanteve që nuk vendosin në tabelë çmimin e përcaktuar nga Bordi Kombëtar i Transparencës për Karburantet. Ndëshkimi nuk do të jetë vetëm me mbyllje të pikës së karburantit, por edhe me marrjen e masave të tjera ndëshkuese për ata që abuzojnë me çmimin e naftës me qëllimin për të përfituar nga kriza e çmimeve që ka përfshirë vendin.